Kontrolle nga byroja kombëtare e hetimit në banesën e Rovelijait apo tek të afërmit, këtë po diskutojmë sot. Kemi sekuestrimin nga prokuroria të aparatit celular telefonit të bashkëshortes Erion Veliajt, i cili ndodhet në kuadër të punës së tij në Gjermani gjatë ditës së sotme. Deri në këtë moment nuk ka ndonjë reagim. Dua t'ju kujtoj gjithashtu se jemi në kushtet e një proteste e cila po zhvillohet nga SPAK paralel, pra është ngathirur nga Partia e Liris. Gjithsesi ka nisur rreth orës 11:30 dhe pritet që aty të ketë edhe disa denoncime. Na u paralajmëruan më herët nga eksponent të lartë të Partisë së Liris. Kjo do të jetë tema edhe me të ftuarit në studio. I prezantoj më njëherë Skëdian Dhuli, mirë se erdhe. Faleminderit. Mariglen Kumen, Mariglen, mirë se erdhe. Do ta përmbysim pak skaletën të qëndrojmë kalamit kryesore të ditës sotme dhe jemi edhe me Jürgen Spau, është në kryetari FRPSH-s, pra tek të rinjtë e Partisë Demokratike, që mos bëndë një gabim unë. Mirë se erdhe, një për herë të parë në studio, ndërkohë për pak do të na bashkohet Ilda Dhori, deputetja e Partisë Demokratike, po ashtu dua t'ju kujtoj se do të jemi në lidhje të drejtë për drejta, madje do t'i lutesh regjisin pas krave të mi, të jenë ndoshta edhe pamjet nga SPAK, nga protesta në këtë moment, sepse aty nën masat të shumta sigurie vijon pra prezenca e tyre për shkak të protestës apo të reagimit që bëhet nga Partia e Liris. Ja ku janë edhe pamjet, kështu që kjo është panorama e ditës së sotme me një mori zhvillimesh dhe me të ftuarit që kemi në studio. Dhuli, tani me ty, se duke sigur me zërë për pret. E prisi? Në fakt, këtë ditën e sotme unë kam një 10 vjetë që e presë. Që e mezi pres. Dhe kjo nuk lidhet me përblasjen politike, po lidhet me antimodelin. Erion Veliaj është modeli më i shëmtuar i politikanit. Dhe pse? Kjo nuk lidhet e ri përsëris. Një njeri i votuar, po pra, me pozicionet të rëndësishme, pse është? Mënyra se si ai njeri është përqas, se si ka për, se çfarë trampolinë ka përdorur, se çfarë modeli përdorën politikë, dhe karakteri i tij janë antidoti se si duhet të jetë politikan. Dhe kjo nuk lidhet fare me faktin që ai është pjesë e Partisë Socialiste, se nëse do të ishte e tillë, unë gjykimin për çdo politikan socialist politikisht e kam të njëjtë. Por, nëse Zoti do të më jepte 7 jetë, as ditën e fundit të jetës 7, një person me karakterin e Erion Veliajt, unë nuk do ta bëja shok. Pra, nuk lidhet shumë me thjesht me personale politik. Jo, lidhet me modelin e tij. Lidhet me qasjen e tij, lidhet me faktin që ai njeriu do të dilë që është votuar, Po shiko, Ajda, në parlamentin e Shqipërisë shkuan ca deputet me pranga nduar në 2016 për të votuar reformën drejtësi. Vota nuk është gjithmonë determinante për të treguar se çfarë përfaqëson. Ka shumë kryetar bashkie që kanë nxjerrë dekriminalizimin për jashtë. Po, dakord. Pra, fakti që ka votuar, kur bënim, kur bëjmë protesta atje kundër Erion Veliajt, janë vetëm militantët e PD-s, nuk ka njerëz atje që Dhe përveç kësaj, mjafton të shohësh Tiranën sot për të kuptuar që është Erion Veliaj. Nuk ka nevojë të dalësh më larg se sa shkallët e pallatit tënd. Nuk është e nevojshme. Dakord, dakord. Pra, për gjithë se cili prej nesh e di që të lutem, a mund të më shoqëroni në cilën do periferi të Tiranës për të më drekuar ku ndodhet ky incinerator i Tiranës? Se kam një 3-4 vjet që kërkoj. S'po hy dosjeve të tjera. Pra, për mua, ky person që e ka nisë politikën në mënyrë të pistë qish kur ishte minister, po ka gënjeshtër më fyese, më talë se për qytetarët se të thuash që unë jam martuar me lekët me 500.000 euro që i ka bërë i me mënda pensionet, kjo është fyese. Kjo është fyese. Që ta ndajmë kohon. Pra, shqyqyr që erdi kjo dit, por mund të ashpikoj dhe pse erdi kjo dit. Po prit, pra. Vej pik një herë. Sepse Edi Rama po kërkon të pastroj klanet brenda Partisë Socialiste. Ka vendosur të mbaj anë me njërin klan. Të pritë të kthehem dhe aty. Ka një reagim Mariglen nga Erion Velia që është në Gjermani në këto momente? Ende jo, nuk ka një reagim të paktën me sa jam në djeni deri në minutat e fundit, por në fakt për ta dhënë edhe si lajm më të plot ka që ditën që në që rreth orës 8 që agentët e BKS kanë shkuar në shtëpinë e
Kryebashkiaku që ndodhe në një nga rezidencat e banimit këtu në Tiranë, por në fakt ajo që ishte e pazakont Aida është fakti se ndryshe nga vendet e tjera ku kanë shkuar, këtë herë agjentët e BKH-s janë përballur me një lloj rezistence, pasi sipas informacioneve të mia, atyre ju është dashur të presin më shumë se një orë për të hyrë, për t'ju hapur dera dhe për të hyrë, pavarësisht se ata janë me mandat kontroli dhe janë të rregullt atë. Dhe nuk e di, burim, informacionet e para që më erdhën në fakt ai dhe përmes politikanëve, të cilët edhe kanë ndjekur këtë pjesë, por edhe i gjithë vëmendja ishte sot te kjo ngjarje, më thanë se në banesën e Veliajt kishte edhe në momentin e afërmbe se Arseni thotë ja është në kontrollin e vëllait. Në momentin e kontrollit kishte persona që nuk janë rezident aty, nuk janë banues në atë shtëpi, përveç bashkëshortes kryebashkiakut që ndodhe aty. Megjithatë, kjo mbetet për të verifikuar, janë njerëz jo të zakonshëm sipas atyre informacioneve të parë që kanë një lloj pushteti, po them, jo vetëm në këto korridore politike, por edhe po them në këtë në nivelin e të fortit. Tani dua pak me ndihmën e regjisë planet nga protesta. I dua të flota në ekran. Brenda mundësive, shikojmë pak pankartën dhe mesazhin. Kush janë në vijën e parë? Ja ku jemi janë zonjat, po aty është dhe Teddy Blushi, por nga statusi që ka, është sekretar i përgjithshëm, po, dhe të tjerë pra eksponent cilët, edhe qytetar, po shikoj, është kështu, nuk do të ketë dhunë, ma tha zoti Faik Basha, departamentit siguris. Edhe po të duan, s'mund të kenë aty në fakt. Jo, po mirë se u kujdesen disa herë, Mari Glen ta thonë, në shtjetër gjë, për shumë, nuk do të blokojnë asë rrugë. E than edhe këtë. Pra, është modeli që ata kanë zgjedhur për të përcjell këtë mesazh. Ndaj po kujdesem, unë e di këtë që s'mundesh të bësh dhunë, por u kujdesen sot na jepnin si mesazh, ndaj ndjej të detyrim që ta sjell fakt në vëmendje. Nuk e di nëse ka mundësi. Si një njerëz që jam rregjur në për protesta, të paktën çfarë thotë kjo? 11 vitet e fundit, Marglen, për ta kuptuar, nëse një parti politike e specifikon disa herë që protesta do tjetë paqësore, dije që protesta do tjetë thjesht me duar në gjepa, mundësisht edhe pa zë. Shumë mirë, ashtu kënë. Dhe këte e them nga eksperienca. Pra, pa zë se kanë, ato do bëjnë denoncime për te. Për te i kësaj, deklarata është... Kanë deklaruar që do bëjnë denoncime. Jo, deklarata konkrete, se që ka ndosje, unë se di. Jo, Aida, nuk e kuptove. Deklarata politike, zyrtare, që do të bëjnë protest, është një gjë. Kur them pa zë, e kam fjallën e një proteste të jetë paqësore. Ky është kodi i protestave kur para deklarohen... Jugen, ju si të rinj, jeni dakord me këtë lloj fryme e proteste, i qëndron? I qëndrojmë, sepse ne jemi student, ne jemi për protesta paqësore, ne duham që thjesht ato kërkesa që ne kërkojmë të plotësohen, duham që t'i kthehet dinjiteti të rinjve. Dhe ne në datën 8 kemi organizuar një protest studentore nga qyteti Studenti, ku do bëjmë një marshim drejt kryeministrisë, ku do mbahen edhe disa fjalime. Këtu nuk jeni prezent. Apo një pjesë, sepse thirrja ka qenë përgjithë. Një pjesë jona është. E kuptova. Një pjesë jona është. Do të shkoj tek Ilda Dhori tani. Tek deputetja e Partisë Demokratike. Përshëndetje zonja Dhori. Përshëndetje Aida, faleminderit për ftesën. Tema kryesore është ajo se çfarë ka ndodhur sot me kryetarin e bashkisë, me Erion Veliajn, është sekuestruar aparati celular, telefoni i bashkëshortes, ndërko Partia Demokratike ka bërë disa akuza e prisnit? Janë zhvillime pozitive të pritshme faktikisht, me gjitha të shpresojmë që të ketë rezultate konkrete në fund, kjo lidhet me Erion Veliajn drejt për drejt, shpresojmë që të mos kenë tjetërsuar ato që ka të pasur në banes, a lidur me ato që tha Mari Gleni pak më para, që ka pasur njërës tjerë, është vënuar gati një orë e ca nga momenti arritjes deri në momentin hapjes derës për të futur brënda agentët e BKH-së për të bërë kontrole, shpresoj që këto të mos kenë ndikuar në ato që ka mund të ishte rezultati i këtij kontrolli. Shikon do i regji në skenar me këtë, dyshon? Këto janë, jo, shikoj tentativë, pa tjetër që ka pasur tentativë, ka pasur rezistencë, ka pasur
dëshirë për të mos apo për të mos e pasur këtë kontroll patjetër dhe rezistencë anë atyre që kanë qenë brenda shtëpisë. Po unë shpresoj vetëm që ky hap konkret pozitiv të pasohet me qytetarët dhe që fatkeqësisht është e ditur tashmë që është në dëm të Rion Velia, i cili në fund fundit duhet marrë atë që meriton në raport me çfarë dëmesh edhe çfarë ka shkaktuar në buxhetin e Bashkisë së Tiranës, por edhe me pasojat që kanë dhënë për qytetarët. Flas këtu për aktet e korrupsionit e tjerë etj. Pa i glenë, qëndrojmë pak tek informacionet, se edhe i lame drejtë e përmëndi, pra një dhërë që këto hije dyshimi ose qëfar përna të regojnë, qëfar ka? E para jërë, është pa precedent fakti që ti t'i bësh rezistencë agentve të BKH-s. Oke, nuk në qofë se ju... Nuk është e justifikuar si sjellje nga familjarë që si janë njoftuar për shumbu? A i në momentin që të vim, pëse duhet një oftojnë që të largosht i ato materialet, provat dhe faktet që ke? Nuk duhet në momentin që të vim, në momentin që vim agentet e BKH-s me mandatin për kontrol, në moment duhet i hapesh derën. Okej, mund të vënojnë 2 minuta, 5 minuta në qofë se është orar, apo dikush zgjohet vonë, apo nuk e ditë, mund t'jenë qështjet e tila, por më pas hapet dera dhe lejo që se cilit të bëjnë punën e tyre agendet të ushtrojnë dhe tyren. Korupcioni për shumicën dërmuset të zyrtarve është i nevojshëm të hetohet. Korupcioni për Rion Velia i nështë vizual. Nuk ka nevoja se hetohet. Janë lejet e ndërtimit që po t'i hysë paku me themel. Janë lejet e kullave. Janë lejet e palateve në çdo zonë Tiranës. Është fakti që çmimi i ndërtimit në Tiranë sot ka shkuar stratosferë. Është fakti që mafja e betonit në Tiranë sot është e lidhur drejt për drejt me Rion Velijajnë. Pra, nëse për zyrtarë të tjerë, si të thuash, dosjet e korupcionit duhen hetuare, ka ca teknikalitete dhe ligjore, për Rion Velijajnë hetimi është më thjesht nga ana procedurale. Jam dakord me ty, por çfar duhet, pse duhet bërë pak gjëja që duhet futur më konkret? Po ta marrim në makro, perceptimi që qytetarëve është që të gjithë politikanët janë të korruptuar. Po, por për rastin e Velijajt është vizual. Absolutisht, unë nuk jam kundër këta. Por në momentin që ti duhet të faktosh, për shumë, që ky është i korruptuar, dhe shumë njërë spaku ka yrë në një rast. Unë po të regoj një rast dhe fenomeni që është i pa precedent për mua, dhe kjo është dëshmi një loj force, ose jam bërë tentativët të fundë nga se dim ne, për shumë, që këta di unë ka qenë një aplikacion, ose është hedhur telefoni në VC dhe për të larguar, ose një provë tjetër. Nëse do të pas të së Bashkinë e Tiranës, dhe afton të hapër servejnët e ndjesë të lutëm. Nëse do të pas të së Bashkinë e Tiranës për të kuptuar qëfar ka ndodhur me qytetarët, mi afton të shikosh masakrën e gjoveve nga policia bashkjake. Pra, nëse do të mbush është një burg plot, mi afton të shohësht si është operuar me gjobat që policia bashkjake është thyer në një organizat kriminale gjithë ditë në teren si hiena duke masakruar qytetarët me gjoba, për të kuptuar se qëfar maskarade ka ndodhur në këtë qytet. Pra, ndaj them që korupcioni i këti njeriu, abuzimet e këti njeriu, janë më të leta se të kujdo tjetër. Nuk nënkuptoj që faktin që, unë jam jurist profesion dhe nuk e nënkuptoj asë si faktin që duhet hetuar, duhet ndjekur procedura e regull ligjore pa diskutim, sepse për këdo jo thjesht në këtë rast, por po flasë që në rastin e Velijajt, është më i thjesht faktimi. Nuk është se në spaku nuk ka që në bashki madje me informacionin nga kolegët e kam që janë marrë ato serve, janë marrë disa serve. Pa tjetër, i kam dhe unë të informacionin. Unë nuk di të them, po kolegët e kam denoncuar publikisht nuk u e ullur ti. Jo, e kisha në këtu kuptim që... Dhe kam thënë që janë marrë serveret, tani, se sa këta do të arrinë, të shkojnë, të hynë, të nëzirin, të dregojnë jetimet dhe unë nuk jam jurista ose nuk kam informacionin ta lidh me veprimet e sotme. Shumë informacion, kjo rastit sot do të pritën informacion nga spaku në zhvillim, sepse për fat për Velijajn ka disa dosje, ka disa çështje. Edhe për bashkëshortin e tij ka denoncime për pastrim parash duke përdorur institucione harabeli e këto të gjitha. Po tani, Olsi Dado për pasuri e ka dosjen e Velijajt. Sot celulari i Ajolës që është bashkëshorti i Rion Velijajt, kështu që deri këtu një nga detajet më të rëndësishme dhe ana juridike në këtë rast është masa e sigurisë. Pra, ajo që unë kam, si thua, me zipritje në këtë rast, është masa e sigurisë.
Nëse masa e sigurisë do të jetë detyrim paraqitje, por më do të jetë qesharake. Nëse masa e sigurisë do të jetë arrest me burg ose arrest shtëpie, kjo për mua, sepse në këtë rast nuk e shoh thjesht juridikisht, por patjetër që e shoh edhe politikisht, sepse personazhi nuk është thjesht një qytetar thjesht, për mua ka shumë rëndësi që masa e sigurisë të mos jetë detyrim paraqitje. Që ai njeri nuk duhet të shkel më në zyrën e bashkisë. A e çojnë tek 313? Do prishi provat? Apo e izolojnë aty në pallat? Jo më larg se 2 javë pati një denoncim të radhës, pra ka qenë në protestën e PD-s, e bën nga zoti Kulliçi, që thonë që funksionarë të bashkisë kanë shkuar në burgun e Fierit ku ndodhen drejtorët e PSD-s, në bashki kanë shkuar gjithashtu funksionarë që janë bërë firmë, janë firmosur dokumentat për procedurë që janë bërë më herët për të faktuar dhe po ashtu janë asimiluar dokumente, kështu që çdo ditë, çdo orë, nëse është po zëdore. Jo, pa tjetër që këtoj ka bërë këtë që thotë Marbleni, sepse ka pasur gjithkohën e mjaftueshme, por që çdo herë dalin gjëra të reja dhe ndoshta diku edhe Velia jam i bindur që do bjerë në gratë që ka ngritur vetë, që është gratë ka korrupsionit edhe abuzimit me detyrë, po nuk e din dhe se për rastin e sotëm duhet ketë me një loj penaliteti që duhet meret për bonesën dhe rezistencën që ka bërë ndaj agentëve të BKH-s në rast me kontrollit të shtëpisë. Si rregull nuk e di, Marglenë, se ke informacion se duhet të... Ka pak probleme të ketë një penalitet sens që kam forcave. Është pak e vështirë, tentoj dhe një. Nuk arrita të kuptoj. Asu nuk e kuptoj për një përshka këse u shkëput. Në qofë se është në linjën asaj që përthoshe, pyet nëse ka penalitet në nëse... Po pra, nëse këti refuzon, nëse ti refuzon kontrolat. Po pa tjetër, në momentin kur ty në... Ti penalizohesh kur ushtron rezistencë ndaj punonjësit të policisë gjatë një kontrolli rutinë, në momentin kur është me mandat të prokurorisë apo të gjykatës, atëherë kjo patjetër që duhet të shoqërohet me një mas shtrënguese, pra rënduese në atë çështjen që mund të ketë në vijim. Patjetër do të përmendet si element. Megjithatë, kjo mbetet në fakt për të verifikuar ose dhe nga deklarata ose nga informacioni më i sakt zyrtar që do t'japi prokuroria e posaçme. Megjithse, informacionet e para janë ndonjëherë edhe më të sinqerta dhe më të drejtë për drejta, se më pas mund të rrumbullakosen pak gjërat edhe për të mos bërë ndonjë, po them edhe për të mos rënduar çështjet, gjërat. Jurgen, në këtë situatë në cilën ne ndodhemi, ju jeni në kontakt gjithkohës me të rinjt. Si shihet bashkia, si shihet kryetari? Kryetari i Bashkisë Tiranës shihet, e tha kolegu pak më parë, që shihet si një model shumë i keq i të rinjve, po kemi arritur në një fazë që nuk na surprizon më asnjë gjë, domethënë. Dhe kjo në qoftë se do ketë një mas sigurie, më duket si regji, sepse pse pikërisht sot kur jon Velia i ndodhet jashtë Shqipërisë, duhet të ndodhte, domethënë ardhja. Jo, në fakt kjo konfirmon një gjë, se po ta kesh parasysh në perceptim më publik, perceptim publik ose është kryebashkiaku fluturues, kanë thënë para disa vitesh, dhe po të verifikosh edhe në sistemin Teams në të shumtën e rasteve, qoftë edhe për arsye pune, po në një përqindje goxha të lartë kryebashkiaku i Tiranës ndodhet jashtë Shqipërisë. Dhe kjo ndërkohë që nuk më duket kasetat të gatshme të regjistruara pikërisht sot kur agjentët e BKH-s shkojnë pranë banesës, ai ndodhet jashtë Shqipërisë, domethënë kur mund të ishte para mirë në punë. Nuk e di, a është e... Për ta relaksuar pak, do them një detaj që është... Është dirigjuar më përpara. Po, ka një dyshimi edhe nga avokatët. Ndodhesha në një moment, për t'i dhënë pak relaksim dhe bisedës, në një tryezë me miq të mi, të cilët janë të gjithë socialistë, punojës administratës. Kur i pyeta për Ruan Veliajin, të gjithë kishin mendime negative se sa unë. Atëherë i thash, më falni, po kush e votojnë? Dot, na, pra, po flasim që ky njeri është antimodeli dhe brenda partisë vetë, për shkak të mënyrës se si ka ardhur, mënyrës se si është, si thuash, imponuar, mënyrës se si paguan media, financon media Ruan Veliaj sot. Unë për shembull, kam nuk e di se sa muaj që nuk shkel në televizionin që ai e financon më shumë se sa çdo media tjetër. Çfarë bëjmë tani? Pse? Sepse në atë televizion harrova që e financon ky dhe denoncova Veliajin.
Po pse po, po mos ta kishte harruar, do ta kishte denoncuar. Patjetër do ta denoncoja. Por në asnjë rast kam marr kosto më të larta se sa kaq. Kam denoncuar oligarkët që grabisin prona në Bregdet, janë mbyllur dy herë te televizioni kombëtar. Po kjo është një kosto që ne që merrem me politikë, patjetër që e marrim këtë pjesë. Nuk është se e negocojmë, sepse në fund ditës ke dole kur vepura ke oligarkët nuk e mbyllin gojën vetëm TPS-s, po e mbyllin edhe TPD-s. Shiko, un kam denoncuar oligarkun Lorenz Gjikuria në një nga televizionet kombëtare të vendit, nuk kam shkel më prej atij momenti. Por nuk më intereson kjo pjesë, sepse kam zgjedhur të jem afër njerëzve. Mes atij banorit në Dhërmi që i vidhet prona nga Lorenz Gjikuria dhe televizionit kombëtar në Kino Studio, unë do zgjedh banorin e Dhërmiut në çfarëdo lloj rasti të jetë i mundshëm. Dhe e thash këtë si episod për të thënë që ky njeri është neveri politike edhe për faktin se është imponuar në media në mënyrë të poshtër. Një pjesë e madhe televizioneve sot, po ti shikosh se si i transmetojnë kasetat e gatshme me lajmet e tyre, është e pa precedent që në lajmet e darkës ti shikon vetëm titullin që e shkruan Bashkia e Tiranës, të lexuar nga spikeri i lajmeve. Më fal, po unë jam një njohës shumë i mirë i komunikimit edhe për shkak të punës time si një ish punojës marketingu goxha vite. Nuk është normale që mediat kombëtare, televizionet më të rëndësishme të vendit ta lexojnë kasetën e Erion Veliajt me titullin të shkruar nga Bashkia e Tiranës. Erion Veliaj inauguroi sot këtë çerdhe ka titullin lajmit. Pse? Sepse ky njeri me paratë e krimit, me paratë e korrupsionit, me paratë e lejeve të ndërtimit ka financuar media. Prandaj është në ditën e sotme. Në ditën e sotme është pasojë. Është pasojë jo thjesht juridike. Ish profesori im ndier Jorg Dramin në fakultet na thoshte vazhdimisht kur drejtësia shkon në nivele të larta, ku bëhet fjalë për nivele politike, nuk është më thjesht teknikalitet juridik, po është edhe perceptim publik dhe politik. Është i pashmangshëm. Pra këto janë korrelacione që nuk ndahen me njëra tjetrën. Se është e vërtetë që Erion Veliaj sot përballet me një procedurë ligjore. Po Erion Veliaj nuk është qytetari Erion Veliaj. Është kryetari i bashkisë më të madhe në vend, është një nga njerëzit më të pushtetshëm në Partinë Socialiste. Atëherë ky njeri kaq i korruptuar që ka kohë që akuzohet nga ne se nuk është sot 6 djetori i 2024-ës që ne po themi që Erion Veliaj është ajdut. Kemi 10 vjetë që themi këtë histori. Nuk është se po e themi tani. Pra, prokuroria në këtë rast nuk ka parasysh personin Erion Veliaj, ka parasysh politikanin Erion Veliaj. Dhe politikanin Erion Veliaj duhet gjykuar për mendimin tim. Nëse hymë teknikalitet e juridike se si e ka ndjekur procedurën BKH-ja, kjo është çështje që le ta zgjidhë avokatët e tij në sallën e gjyqit, mua nuk më intereson. Ajo që mua më intereson është që ky njeri nuk duhet të shkojë më në zyrën e tij Bashkisë së Tiranës. E çove në burg, ti çfarë pret? Unë thash ky njeri nuk duhet të shkojë më në zyrën e Bashkisë së Tiranës, se çfarë ndon procesin ligjor me të është një histori më vete, le ta zgjidh prokuroria këtë pjesë. Për mua si qytetar, interesi parësor është që ky person, për të cilin unë dhe Partia Demokratike prej 10 vitesh ja kemi thënë opinionin publik që nuk është thjesht hajdut, është antimodeli. Është antimodeli shoqëror dhe politik. Se si duhet të jetë një politikan, Erion Veliaj është modeli i kundërt se si duhet të jetë. Dhe kjo nuk lidhet me faktin që ai është pjesë e Partisë Socialiste. Lidhet me faktin për çfarë është dhe çfarë përfaqëson Erion Veliaj. Dori, çfarë pret nga ky moment? Pas kësaj. Po, në rrët parë ka kop, tashmë prej një viti së paku që figura Erion Veliajt është fikturuar, është nxirë dhe merita kryesore për këtë është protesta Partia Demokratike dhe protesta para Bashkisë Tiranës. Mendoj që denoncime duke filluar që nga 5D-ja që i ka një pjesë drejtorve të gjitha ata që ishin përfshirë përpara drejtësisë, pavarësisht se disa brenda dhe disa jashtë hekurave, duke filluar që nga ai moment e mbashdimësi, pa përmendur pjesën e denoncimeve përpara, figura Erion Veliajt nga figura numri 2 gati i Partisë Socialiste, sot është një figurë e nxirë e pikturuar ndër figurat që ka humbur më shumë kredibilitet edhe në popularitet, flas edhe brenda PS-s. Kështu që mendoj që kjo është pikjata në cilën Erion Veliaj është tashmë pak thin dhe besoj që përfundimi do të jetë ai vendimi të drejtësisë. Mendoj, jam e sigurt që do të ketë një mas, pastaj se kur do të jetë kjo, se sa do të vonoj apo jo, se ne kemi vite që themi edhe Edi Rama është hajdut edhe është e faktuar në të gjitha dimensionet dhe kjo, pa akoma nuk e shohim Ramën para drejtësisë, por besoj që Veliaj do ta ketë shumë të shpejtë ditën e gjykimit dhe ditën e llogaritjes
për të gjithë ato çfarë ka shkaktuar në kryet bashkisë të Tiranës kryesisht. Kështu që merita kryesore dhe falënderimi më i madh shkon për Partinë Demokratike që ka bërë detyrën, por edhe që ka rezistuar në atë formë të rezistencës, flas këtu edhe për protestën përpara bashkisë të Tiranës që krahas denoncimit aferave korruptive ka ulur në maksimumin e sa historike dhe figurën dhe popularitetin që ka pasur edhe ndikimin që ka pasur Erjon Velia i qoftë këtu edhe brenda Partisë Socialiste. Kështu që dukshëm Edi Rama dal nga dal po e lëshon Velian për ta zëvendësuar me dikë tjetër që e ka në mendje dhe e ka të projektuar qartësisht se kush do të jetë zëvendësuesi i Erjon Velias. Kështu që unë them që këtë mandat edhe mund të mos e përfundoj në kryet bashkisë të Tiranës, por do presim dhe do kërkoja që më e rëndësishme për mua se sa shpejtësia në cilën do të jetë vendimi finali i drejtësisë, më e rëndësishme është një gjykim i gjithanshëm dhe gjithë përfshirës i të gjitha perave spakull aty ku është denoncuar dhe ka shumë të tilla që janë denoncuar nga Partia Demokratike, mos thëm që mund të ketë edhe të tjerë faktorë që kanë çuar denoncimin spak për Erjon Velin, duke qenë se interesat në cilën ai ka shkelur, interesat ku ka cënuar, ku ka prishur konkurrencën në tender apo dëme që i ka shkaktuar qoftë edhe qytetarëve të thjesht janë nga më të shumtat, është e pamundur që t'i numrojmë të gjitha ato afera këtu. E rëndësishme të hetohet në mënyrë sa më të plotë dhe të gjithanshme. Dhe në fund rezultati, vendimi gjyqësor tjetë rezultativ, tjetë një produkt i prekshëm dhe do tjetë final, pa tjetër duhet tjetë dhe shëmbull për Erjon Velia, qoftë edhe për dhënë një mesazh publik, që kushdo që do t'ulet në karrige të tilla si ajo e kryebashkiaku të Tiranës në rastin konkret që është pozicioni më i rëndësishëm mendoj në kuadër të pushtetit të vendor, duhet ketë parasysh që këtë kontrakt më përpara se ta ketë me kryetarin e partisë apo me klientët apo me ortakët me cilën ndajnë, e ka kontratën me qytetarët. Dhe në momentin që shkel në plagët e qytetarëve, në interesat e qytetarëve, në ato, në buajtjet e atyre njerëzve që i ka lënë pa shtëpia, që i ka nxjerrë në mënyrë më makabre nga shtëpia e tyre, se s'po flas për teatrin apo për akte të tjera, po të nxjerrësh qytetarët nga investimi një jetë të tërë, t'ia hedhësh në erë këtë investim, edhe pastaj aty të futësh interesa oligarkës, ok, mund tjetë edhe interesa qytetarësh, por mund të ketë zgjidhje tjera alternative më pak të dëmshme, kur flasim për interesin qytetar. Kjo nuk mund të falet. Dhe prandaj dhe duhet tjetë një dënim shëmbullor, një matë shëmbullore për Velian. Sot, ndjes, vetëm një komend shkurtër. Sot ne nuk mund të shmangemi një problemi madhor që ka drejtësia e re. Fakti që Edi Rama e ka informacionin për para shqiptarve që farë ndodhë në SPAK. Po ku e ka? Ja të them, pak ditë më parë, Edi Rama i ka bashkë ngjitur stafit të drejtuese politik të Tiranës, Blendi Gonxhen, ministrin e ekonomisë. Po se e solli nga Dibra. Pikrisht. Pse? Do shta shkëlqeu atje. Për shkak se dinte, këtë do të tregonin zgjedhjet. Në Dibra Edi Rama do humte së do humte. Pse do priste të humte që të asilte Blendi? Jo, ka tjetër. Fakti që Rama kishte informacion çfarë do ndodhte me Veliajn, i solli zëvendësuesin e tij në qarkun e Tiranës. Shtoi kompetencat politike për Spiropalin dhe Manastiliun si bashkëdrejtuese, ju bashkë ngjiti këtë ekipi dhe Blendi Gonxhen. Pra, Rama si pararoj mesazhi politik i lëshimit. Mesazhi politik është ky. Prit të bëjë unë zëvendësimin politik, ta largoj si që largoj Arben Ahmetajn, që në fillim e hoqë nga zëvendës kryeministër, më pas e largoj nga drejtues politik të qarkut Vlorës, dhe pas i s'kisht ma asë një pushtet, i tha drejtësis meru me të. Kështu në ka ndodhur në të gjitha rastet, dhe për mua ky është problemi i vetëm që ka ky moment. Pra, faktin që Rama është në pararendje të veprimeve të spa. Në korridorit politike i të në flamë. Do arim përsëri në një përgjithësi personale, qoftë nga kryeministri, apo qoftë dhe nga Erjon Velia, për këto afera që ka ndodhur. Petito nuk bëja këta. Pikërisht. Në më thëmë, do kemi një të gjithë vjedhin, po unë se di. Të gjithë shkelin ligjin, po unë prapë nuk e di. Në më thëmë, dhe kjo, ta thash, më duket një drejtësi e dirigjuar nga Edi Rama, nga SPAK me goditjen e Erjon Veliaj, sepse mbas Erjon Veliaj të radhën e ka Edi Rama. Dhe i duhet të shkoj para SPAK.
Erlen, çfarë po ndodh në politikë sot? Cila është klima, se unë nuk di të them se çfarë ka në reagim, s'ka reagime, ose me kë ke komunikuar? Në fillim, vlonin këto mesazhe që vinin për njoftimin e parë që BKE-ja më synë në shtëpinë. Jo, të kontra e djelit në shtëpinë, po. Shoh një lloj, në fakt, po kjo është edhe pjesë e klaneve, se shoh një lloj entuziazmi, në fakt, edhe nga brenda PS-s, të paktën nga ato, çfarë më shkruajnë, në mesazhe. Dhe nuk e vura në diskutim, se di që ti komunikon. Se pa tjetër nga ana e opozitës, është edhe logike që diçka pritej. Por në fakt, Aida, ka të paktën dy javë nga që në korridoret politike diskutohet, por kjo herë shpesh herë edhe unë rezervohem që ta them, sepse mbeten edhe në nivelin thashë themesh që diskutohet që velia i pritej të jepte dërheqen edhe ai. Dhe kjo ishte një mesazh më shumë, do të ishte një mesazh edhe më i qartë. Unë pash në fakt lexova se ne gazetarët e bëjmë edhe këtë pjesë, lexova pak edhe gjuhën e trupit në një aktivitet që ishte i përbashkët midis së kryeministit të Rama dhe zot Veliaj dhe Veliaj te varrezat dëshmorëve. Po, te varrezat dëshmorëve. Për asnjë moment nuk ka patur asnjë kontakt të paktën me sy me kryebashkiakun e Tiranës, dhe në momentin që përfundon ceremonia, shikon vetëm një herë truprohen aty ku kishte çadrën dhe më pas i kthen më një herë kurrizin zotit Veliaj. To shtuar këtu, pra shtuar edhe informacioneve të diskutimeve, të debateve që ka patur edhe në ato mbledhje që ka patur me grupin e punës të bashkisë të Tiranës, ku ka pasur shumë kritika, sidomos si pas informacioneve që kanë në fakt kritika të shumëta, ka pasur për kryebashkiakun e Tiranës që me çështjen e pastrimit të qytetit, që i është nxirë imazhi i bashkisë, ke një dyzin njerëzish të punësuar dhe qyteti vijon të mbetet i papastruar, dhe po ashtu për imazhin tërësi, dhe sipas atyre që më kanë thënë, ka qenë një moment, një episod ku zoti Veliaj i ka thënë kryeministit që nga ky moment motorët e avionit tim do të jenë të ndezur, të dy motorët e avionit tim, dhe ka një histori që tregon brenda Partisë Socialiste. Ose pastro pak aty, ose pa, sikur e ke humbë avionin, eci më shpejt. Ka interpretime për këtë historinë? I ka thënë në fakt, pra ka qenë përgjigja e zotit Veliaj që nga ky moment do jenë të dy motorët e avionit tim ndezur, edhe përgjigja që ka qenë ati qëndron më mirë në trenin në PS, po, pra, se po unë ngritë shumë lartë të rëzbija dhe nuk dihet ku përfundon. Por janë këto krisjet që ledzohen, me gjitha të, lejonit shkoj me reklama, vetëm një minutë dhe jemi sërish së bashku. Mirë, kthehem pak në panelin, po do doja, nëse i kemi planet e drejtë për drejta, të shkojmë pak tek protesta e Partisë Lirisë dhe të ndjekim disa momente. Është një protestë përpara SPAK-u që sot në fakt koincidon, le themi, me ngjarjen e Veliajt. Është Edi Blushi. Ndjekim shumë shkurt. Për të rivendosur shtetin e së drejtës, për të ruajtur demokracinë dhe pluralizmin politik, për të mbrojtur interesat kombëtare, për cilat me mira shqiptarë kanë dhënë jetën. Ndaj të shufishoj fortat, por edhe bashkëveprimin, edhe brenda opozitës, për të shporë me çdo çmim këtë pakicë të instaluar në pushtet, vetëm për mes krimit, korrupsionit dhe një drejtësie të kapur dhe të shpërfituruar nga paratë e pista të rilindjes. Fitoria na përket ne, fitoria u përket guzhintarëve, fitoria u përket patriotëve. Pa drejtësi nuk ka liri, dhe ne jemi të vendosur të mbrojmë lirinë me çdo çmim dhe me çdo sakrificë. Faleminderit gjithëve. Oli Teddy Blushi, Marglen. Shiko, Nuk e shoh shumë rastësi, në fakt. Po ta kujtosh, Aida? Ata që thashon koincidencë? Po, Partia e Lirisë ish LSI-ja, ish kryetarja e kësaj forse politike, ka qenë një nga denoncueset kryesore, po them, me dokumenta, me fakte të aferës e inceneratorve. Unë e kam ndjekur gjithashtu këtë çështje dhe Partia e Lirisë ka patur shumë dokumenta në denoncime për këtë.
Dhe ja në një farë mënyre e kemi një rezultat që ja spaku po e bën diçka. Dhe të vajt protesta para dyerve të spakut në ditën që... Mirë, protesta ishte paralajmëruar disa ditë më herët. Dakor, dakor. Ndërsa spaku veproi sot, pra në një farë mënyre, PR-i spakut është për të thënë që këtë protest unë e shuaj me një procedurë mëngjesi. Jo, po po si kur që leja të ketë pat informacion? Nuk është procedura jo, skerdi, sepse... Jo, procedurë praktikë, është procedurë punë. Ju e thatë pak më përpara, që është një nga njerëzit më të fuqishëm në Partinë Socialiste. Jo, e kisha fjallën procedurë punë hetimi. Dakor, po... Në rastin hetimi, do se sajo është pjesë e procedurës. Nuk e kontroli banesës është procedura. Shko, në Shqipëri ka qenë paprekshmëria e atyre me pushtet, edhe të, si që përmendi edhe vetë kreu i spak, në fakt, ngritja e stekës në këto nivellet, pra tek Kryebashkiaku i Tiranës, që të gjithë në perceptim qoftë nga menaxhimi i fondeve apo edhe qytetarët që menaxhon, është më shumë se sa një ministri kryesore, kupton? Ka pas një traditë në bashkinë e Tiranës. Nuk ka, dhe spara ka patur goditje të tilla në gjatë momentit që janë me pushtet, kupton? Që të shkosh të bastisësh shtëpinë e një personi kaq të pushtetshëm. Kjo është, nuk duhet demotivuar në këtë. A ka, jo, jo, nuk e demotivova. A ka kritika? Që... A ka kritika? Protesta ishte para të mbrojtur. Dakor, tani se duhet të qëndroj më gjentë të protestës. Edhe të shkosh te protesta, edhe të bësh protest para spakut, sepse të kanë arrestuar liderin, ok, unë jam shumë dakord, po shko protesto ti, shko protesto te operacionale, te policia e a, pra atë që për mënyrën se si të. Për mënyrën se si e arrestoi se kjo. Se skerdi nuk është PD-ja aty sot, më fal Marilen. Do pyes edhe zonjën Dhori, po e kam? Po. Do përgjigjem si që përgjigj kryetari. Tamë. I me zemër jemi. Me zemër jemi. Po çfarë thotë kjo tani? Se kjo është një përgjigje diplomatike, ju nuk shkoni atje, çfarë kupton kjo? Atëherë, ajo është një protestë e Partisë Lirisë dhe Partia e Lirisë në një farë mënyrë, si thua, e kishte të vetën si protest, patjetër që Partia Demokratike, koalicioni opozitar në këtë rast, në një moment të dytë, edhe mund të shkonte, nuk ishte ndonjë, nuk ka pas fare diskutime brenda Partisë Demokratike për këtë çështje. Pra s'ka pas diskutime as në kryesi, as në grup parlamentar, as në Këshill Kombëtar, as një vendim të organeve përkatëse, fjala bie që degët e Partisë Demokratike të instruktohen që ne do të marrim pjesë, por do të bëj një lloj batute se e kanë pashmangshme. Dikur Bashkia e Tiranës përdorë se trampolin për të shkuar kryetar partie, e përdori Edirama dikur, e përdori dhe Luzim Basha më pas. U thye trampolina tani nga kryetar bashkie shkohet në burg. Nuk shkohet më kryetar partie dhe kandidat për kryeministër, po nga kryetar bashkie në burgun e Durrësit ose ndoshta te 313 a shok me Ilirmetën atë. Po, me ish presidentin sepse për ironi të fatit LSI-ja, ish LSI-ja është një nga denoncueset e inceneratorve. Tani Erion Veleja do shkoj të bëhet të shoqëlie ish presidentit Meta. Dhe duhet Partia Demokratike të ishte sot në protest për para spakut, pse nuk është? Ajda, unë, si që ta edhe dikush për aforësi aty djale në studio, të kërkojnë dje se nuk e do që nga fillim prezentimin, janë edhe të Partisë Demokratike ka prezent aty. Pastaj, në kohët e fundit, ne jemi parë si në protesta, si në aksionet tona politike, Partia e Lirisë dhe Partia Demokratike janë parë bashkë dhe do të vazhdojnë të jenë bashkë dhe janë bashkë në aksionin opozitar, sepse jemi bashkë kundër Edi Ramës dhe kundër këtij regjimi. Kështu që nuk është kjo sot mjan, pra numrat, nëse jemi ne në kapacitet plot në atë protest, apo jemi në kapacitet të pjesëshëm në mbështetje të protestës së Partisë së Lirisë, nuk ndryshon asnjë lloj gjëje, jemi së bashku në aksionin tonë opozitar dhe do të vazhdojmë të jemi sako që Edi Rama është dhe ka pushtuar karrigen e kryeministrit dhe gjithë pushtetet në këtë vend. Kështu që në këtë pjesë nuk ka asnjë dyshim. Fakti që edhe protesta është menduar të jetë më pak masive dhe më shumë demonstrative përpara spakut, më shumë në dhënien e mesazheve dhe kjo ka qenë një kompetencë që do ose një diçka që i përket automatikisht antarëve të Partisë së Lirisë dhe drejtuesve zëvendës presidente zonjës Xhiqo. Zonjë, mos lidhet kjo me faktin që ju liderin e keni jashtë tani, u lirua Berisha, jo, ndryshuat kurs? Absolutisht, zoti Berisha ka thënë që çështjen e Metës dhe mënyrën se si është marrë ish presidenti nga forcat e policisë, se si është arrestuar, do ta çojmë edhe në gjykatën e Hagës, pra do të kërkojmë drejtësi dhe do të mbrojmë interesat e në këtë rast
pra të opozitarve, se është lider i një parti opozitare edhe në këtë rast, njësoj si kundër do të ishin interesat tona, sepse kur rrezikohet po themi ose kur cënohet liria e një liderit opozitës, qoftë zoti Berisha, qoftë zoti Meta, qoftë kemi kolegun tonë Ervin Saljani, sot është pathekurave në mënyrën më absurde, në mënyrën më politike. Do më të ndonim më politikë pa të se i kjo është një arsye për të dhe mbrojtja. Pa të edhe rasti Salianit që ju e keni përmendur, do ishte një arsye që ju të ishit para spakut sot. Patjetër, po të mbrojtja e se nuk është dënuar, nuk është spaku që ka dhënë dënimin për Salianin. Jo, pra, po, është përdorim një fragmenti tjetër. Se ne kur ju i thrisni në protesta qytetarët ose në ozbitje civile, ju i keni futur të gjitha në një për këtë drejtësi të kapur. Tani, ne do të vazhdojmë protestojmë edhe para organeve drejtësisë, edhe në sheshe, edhe në rrugë. Aksioni ynë i Partisë Lirie, si çdo parti opozitare që do të jetë kundër Edi Ramës dhe në pranë në opozitës, është i përbashkët dhe kjo nuk ka asnjë ndryshim. Mbrojtja e interesit të secilit do emërtohet përveçëm, në fakt nuk konsiston mbrojtjen e interesit të një emrit përveçëm, por kur flasim për një emër, imagjino sa qindra mijëra qytetarë kemi parasysh dhe se si dhe se sa jashtër është ky regjim dhe sa e padrejtë është kjo drejtësi. Kur i bie qytetarëve të thjeshtë dhe të zakonshëm të këtij vendi, nëse do ta paralelizojmë që kjo gjë ndodh rëndom me figura publike në Shqipëri. Prandaj dhe do të vazhdoj dhe jemi aty me Partinë e Lirisë tamam, pavarësisht se jemi më pak në numra sot dhe pjesa e urheqjes si është lënë ekskluzivitet i drejtuesve të Partisë Lirisë për dhënë dhe mesazhet kryesore, por do të jemi në vazhdimsi së bashku në aksionet përbashkëta opozitare, edhe në protestat të tjera pa dyshim. Kjo ka qënë një vendim i sotëm për t'ja lënë të ekskluzivitet të drejtuesve dhe strukturave drejtuese të Partisë Lirisë. Qartë. Unë kam sënë në çdo studio që prova generale e spakut është arrestimi i Erjon Velijajt. Dhe për shkak se unë jam njëri që i rri fjalës, ditën që Erjon Velijajt do të arrestohet, në studion e parë të mundshme, do të dalë publikisht në mbrojtje të asaj strukture dhe do të falenderoj për veprimin e tyre. Për shkak se, deri më tani, nga Partia Socialiste janë goditur cironka. Janë goditur njerës që s'qajnë do të asrjet në Merimangës, jo më rjet në Peshkimit. Ndërsa, sot, me sa duket, ai që është i vetmi i paprekshëm nga spaku, dhe ne nuk duhet jemi naiv. Unë mendoj që... Ju aprova me madhe për spaku zhvillie? Për mua po. Sepse, unë mendoj që Edi Rama, pra që kosa është në detyrë, nuk do preket nga spak. Në mënyrë absolute. Nuk jam naiv, do të dëshiroja shumë në burg, po është historim vete dëshira me analizën. Nuk jam naiv të besoj që një strukture tilë, të cilën ai në një mas të madhe e komandon për shkak të një pjeset madhe prokurorëve të cilët veti ka quar aty me mënyrat e ti, dhe për atë kosa është kryeministër, ne nuk kemi parë në Europë një kryeministër të arrestohet, dhe nuk do të shohim asë në rastin e Edi Ramës. Edi Rama, për atë kosa është kryeministër, nuk do të preket. Kushe do Edi Ramën në burg, duhet votoj kundër ti në datën 11 maj, dhe në këtë mënyrë, Edi Ramën në një farë mënyre e ekspozon për balë drejtësisë. Fakti që spak asë nuk ka guxuar të marë në pyetje Edi Ramën. Për mua, inceneratorët, korrupsioni 12 vjeçar janë hiç asgjë përballë dosjes Jurgis Çyrbja. Dy pyetje duhet i bëj spaku Edi Ramës. Kush është grupi kriminal që ta solli Jurgis Çyrben që del në dosjen e spakut, nuk është pretendimi im. Që ta solli Jurgis Çyrben të tretin dhe kujt kush është interlokutori i këtij grupi kriminal me të cilin ti ke biseduar, pra personi i grupit kriminal i cili ka biseduar me Edi Ramën që ka çuar emrin të tretin. Dy pyetje, duhet i bëj spak Edi Ramës. Nuk po merre me historitë e tjera, koncesione, incinerator, gjithë çka ka ndodhur në 12 vjet në Shqipëri. Për mua, spak ka në raport me Edi Ramën një dosje përvëluese. Është dosja e Jurgis Çyrbes. Fakti që Edi Rama bashkëpunon direkt apo indirekt me grupet kriminale më të rrezikshme të vendit, të cilat i çojnë emrat për deputet nga jashtë listës fituese, duke ja quar të tretin në qarkun e dytë më të rëndësishëm të vendit, ka që shprova që spak të meret me të. Por, kush do nga shqiptarët që ta shojë Edi Ramën në burg, përfshi dhe mua në mënyrë absolute, do duhet votoj kundër ti në datën 11 maj.
Kështu Edirama ekspozohet vetëm duke orëzuar nga pushteti. Ndërsa Erjon Veliaj, në mënyrë absolute, është një stek e lartë e SPAK-ut. Nëse do ta shohim të arrestuar, do të vi edhe këtu nëse mundet, ta them që po. Po, jemi pritur. Ai institucion do duhet respektuar. Përkundër gjithë gabimeve, qoftë edhe profesionale të cilat i bëjnë. Dhe një përgjigje pak më herët kur thej që me një lajm mëngjesi për koincidencën që sot ndodh protesta para SPAK-ut dhe sot kemi këto veprime tek Erjon Veliaj që unë nuk di të them deri tani se deri në çfarë niveli është do të shkojnë dhe çfarë do të shkaktojnë. Ta pyes pak edhe zonja Dhori për këtë. A është koincidencë zonja Dhori kjo protesta sot me atë se çfarë po ndodh me rastin Veliaj? Pra për SPAK-un? Po, e kuptoj. Nuk di edhe mund të jetë koincidencë, më shumë jo koincidencë, sho faktin që Veliaj nuk është në Shqipëri, edhe ndërkohë që shkon në BKH-ja për kontroll në banesë. Këto të dyja nuk më duken që mund të jenë koincidencë me njëra tjetrën, më shumë se sa një korelim. Fakti që ai nuk është në Shqipëri dhe do ishte, po them, më e lehtë apo e kanë menduar që të jetë ky momenti që të shkojnë për kontroll në shtëpinë e Veliajt. Pastaj pjesa e protestës nuk gjykoj ose në mendimin tim edhe mund mos jetë koincidencë, por që le të themi korelojnë këto të dyja. Pra ka një dirigjim, unë fakt me Skirdin do të bashkohesh atë kjo pjesë që është bërë qartë tashmë edhe për shqiptarët, por shumë perceptimi që Veliaj do të përfundonte në burg është ka kohë që është krijuar edhe në publik. Sepse njëra pas tjetrës kanë ardhur edhe ngjarjet, njëherë një ngjarje, ngjarje tjetër, Rama dal me dal nga drejtuesi vetëm i qarkut të Tiranës, ja heq, ja pjeston ose janë dhënë tresh pushtetin duke i shtuar Manastir Liun edhe Spropalin, tani është ekspozoni ku te Gonxhe, pra është një lloj përgatitje terreni dhe dukshën gjuha e trupit që tha Marigleni, të gjitha këto korelojnë. Kështu që në këtë këndvështrim edhe unë kam perceptimin si të gjithë njerëzit tashmë në këtë vend që ka një lloj dirigjimi dhe ka një lloj rrjedhje të informacionit edhe nga SPAK. Ku Rama është ndër të parët që e ka pas tjetër informacionin se kush mund të jenë hapat e radhës. Por unë shpresoj, do doja shumë që ai të mos kishte pjesën tjetër të pushtetit, atë të vendimeve, por që edhe këtu ka pikpyetje të caktuara nga ana ime SPAK-u, të vendimeve dhe që merren dhe të procedimeve pastaj që merren nga ana e SPAK-u. Faleminderit zonja Dhore, po të përshëndes, jam në limitet e kohës ditën mbar. Po Mari Glet. Nëse të kujtohet Aida para një javë ose dy javë qarkulloi një informacion për masën e sigurisë ndaj që nuk u zyrtarizua, po, pikërisht. Shumë por edhe në atë përplasje nacionale mes prokurorisë dhe gjykatës, po. Po, edhe në atë ditë që qarkullonte ky informacion, unë pyeta dhe sipas informacioneve të mia, në atë ditë që qarkullonte ky lajm, zoti Veliaj ka ndodhej në Egjipt, sërish nuk ndodhej në Shqipëri. Pra, i friket thua ndonjë? Patjetër që sigurisht ata kanë edhe ato informatorët e tyre nga brenda institucioneve dhe në momentin që merr vesh se okay, një informacion të thjesht do dhe nuk e do të konfirmuar se çfarë është konkretisht, por nëse thot diçka që do kesh një kontroll, do kesh një kështu, patjetër duket sikur merr masat edhe më njëherë përgatitet për të përballur me rastin më të keq të mundshëm. Gjen, çfarë do të ndodhi me datë 8, shumë shkurt? Siç e thash, është një protest në kujtim të studentëve. Simbolikës, po, edhe simbolikës që ka. Ku ne do të grumbullohemi në qytetin studenti, do të marshojmë në rrugën e Elbasanit, ambasadën amerikane, tek vetëm të rinjt apo gjithë PD-ja? Vetëm të rinjt. Të rinjt dhe kam një informacion, mund na bashkohen dhe ish student që kanë qenë në vitin 90. Dhe siç e thash, do mbahen disa fjalime te kryeministria dhe kjo është, domethënë, do jetë komplet paqësorë. Thjesht për të dhënë një shenjë që studentët reagojnë, të rinjt janë rebel. Domethënë ne duhet t'i kthejmë dinjitetin atyre. Ne tani unë lexova që do të ishte ngjashme me 90-ën, po. Kanë edhe një sfidë të madhe këta, sepse sfida lindte masiviteti që do kenë protest. Nëse kujton të dhjetorin, dhjetë masivitetet që ka qenë. Por edhe nëse marrim protestat e para pak viteve, kur ka qenë po të dhjetorit të studentve që dolen për intereset e tyre, masiviteti i tyre që gjithashtu shumë e madhë. Ju si të rinjë të PD-s, do të vendosën i para një sfide, kam përshtypjen që nëse i keni sensibilizuar, ose nëse i keni informuar mirë me
ato problemet që kanë studentët, të cilët patjetër janë të shumta, dhe do ta keni parasysh një lloj studentësh të shqiptarinës ka marrë valë gjithë kaik. Ku të gjejnë? Studentët s'kan ikur paktën. Po s'kan ikur studentët, po janë çdo vit nga 10,000 pak. Që tha Skerdi. Studentët përveç se kanë ikur jashtë ose kanë ikur në emigrim, këtu përballen me një shantazh të frikshëm nga strukturat qeveritare, qoftë në Bashkitë Tiranës apo qoftë nëpër ministri apo qoftë edhe nëpër shkolla dhe nëpër çerdhë, shkojnë deri në ato nivele po sa. Po si denoncojnë? I kemi denoncuar. I kemi denoncuar. Mendes bom hap debat. Nga gjithë rektorët e universiteteve vetëm një është i djathtë. Nga gjithë rektorët e universiteteve në Shqipëri. Por kjo tregon faktin se dua të futem tek ajo pjesa që ne sulmojmë PD. Ka qenë djathtë më përpara. Okej, se u bën këto zgjedhje. Ashtu as mos të arrish të themi PD-ja, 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 po të lejmë të shohim mirë se çfarë do të bëjnë me të drejtor, pastaj hajde t'i analizojmë. Jo, duam ti vendosim pak më punë që të kemi një alternativë më të mirë. Gjithë kanë thënë pastaj që ju nuk merrni me PS-n, po merrni me PD-n, kështu që po zbihen pra pjesë. Ne do bëjmë gjithë, ne do bëjmë gjithmonë live. Bëjmë live në opozit, do bëjmë live në pushtet, kjo nuk diskutohet. Ti, del nga del, merë dhe rej studio për emisionin. Ti them që të rinjt janë emancipuar dhe ne kemi punuar dhe me struktura dhe do kemi një pjesëmarrje të mirë. Dhe shkojmë të sigur drejt 2025-ës për zgjedhjet. Faleminderit. Faleminderit që ishit me mua në studio. Ju uroj të fundjavë. Kështu do të jetë fundjavë të trazuar kjo Mari Glem, po gjithsesi do shohim hap pas hapi vetëm fundjavë që sot. Sinjalet të tilla janë. Sinjalet kështu kanë nisë kjo e premte që në orët e para të mëngjesit. Faleminderit ju që na ndoqët. Shihemi të hënën.